Kjo ka ikur një. Kjo duket që ka ikur. Ato arra që pe ti, që shef ato arra, Po. aty qenë tu. Po. Atë më tha mua, është një pemë atje që ka ikur Ajo fare? Kush- Ajo ka qenë diku këtu Ajo këtë cep. qenë në vend këtyre, kurse A këto kupton. qenë tu në arsibë. E të mërshme. Po këtu nga te e shef më mirë. Po. Ja, Shi vatra tani, shikoj shtëpia ime. e kuptoj. Shikoj shtëpia ime tani. E kuptoj. Ka burnone që mama. Ai baba ki mund të ikë brenda natës, brenda mund të ikë 24 orë. Edhe ato shtëpi do ikin ato atje. Do ikin. Nuk bëhet fjalë që do ikin. Të treja Këto ato. treja këto do ikin. Kurse për momentin këto treja këto këto tritonet janë edhe më të rrezikshme. Se merr për poshtë. Kuptoj, kuptoj. Jo, këto janë nga që janë në linjën e.